Roma dhe mirë se gjem shikues të nderuar, sërish jemi bashkë drejt për drejt me emisionin ton dhe të juajin pro vita. Ndonë se ndoshta shumë herë edhe po flasim rreth pandemisë dhe vaksinimit, gjithsesi ne prapë sonte sërish bashkë me të ftuarin tonë në studio do të flasim u për vaksinimin, nga se e dini që tashmë një vjetë që kur kemi filluar të vaksinojmë ose të vaksinojmë me vaksinat kundër COVID-19, por tani kemi dhe një proces vaksinimit tjetër i cili tashmë ka filluar, e që me vitet të tëra, do me thënë, realizohet tek ne, kemi të bëjmë me vaksinën kundër gripit sezonal, ose thënë më saktë influencës. Tash një vjetë se si roli procesi vaksinimit kundër COVID-19, ne do të mësojmë me tëftuarin tonë, doktor Harkan Mehmedi, cili që nga fillimi i procesit të vaksinimit, gjithë një ka qenë në një nga pikat e shumëta ku vaksinoheshin qytetarët tanë, por ne kemi pasur disa herë në programin tonë, por drejt për drejt është hera e parë, më duket që jeni bashkë me ekipin e Provitës, kështu që falendrimet veçanta, e sidomos që ndatë kohë sot edhe për kundër angazhimeve, jeni këto për në shëruar ca dilemat të cilat vetë qytetarët i kanë dhe normal për mes faqeve të rjetëve sociale, gjithsesi edhe të faqes Provitës në Facebook e Instagram, ata pyesin se çfarë krejt u intereson dhe normal në bazë të asaj edhe ne do ju pyesim edhe juve. Doktor Mehmedi, faleminderit, mirë se erdhe. Pikë pari, mirë mbrëma dhe mirë se ju gjetëm. Është kënaqësi të jemi në emisionin tuaj dhe shpresoj që edhe shikuesit do të jenë të kënaqur me përgjigjet e pyetjeve të cilët i kanë bërë. Jeni rehat? Po. Nuk dhem si që dhem dhe apo jo bërja e vaksinës? E vaksinë nuk dhem atë shumë. Mendoj se dhe ju duni të relaksojni. Apo jo nga vetë fakti se është hera e parë në emision dhe normal pyetët se si është të jeni drejt për drejt për një orë të tërë derisa edhe zgjatë ky emision. Kështu që unë po ju them ashtu si që ndiheshim neve kur ulem të kjo derisa na vaksinonin kolegët e juaj. Besoj se do kalon shumë shpejt. Po, e shumë se si mund të kejtë. Po, ishte një qaka besoj sa sekunda leks para si fillojmë bisedën zyrtarisht. Harkan Mehmedi, përfaqësues i shtëpisë së shëndetit Shkup, ku njerit, do me thënë, ky institucion publik shëndetësor bën dhe realizon procesin e vaksinimit, si që thamë, tash një vit, me theks të veçantë, kundër COVID-19, si që ndronë puna me vaksinimin, e më vonë të ndalimi në atë se qëfar krejt përjetuat ju dhe si e kishit komentuar, dhe me thonë, si sjedhjen e qytetareve, si procesin e vaksinimit e kështu me ratë, për fillim si vi kishit filluar. Si që ceka që do me thonë Shtëpia Shëndetit është organizatori kryesor i procesit të imunizimit, qoftë për COVID dhe për gjitha vaksinat të cilat pranohen si duke filluar prej moshës më të rejt deri në moshën më të shtyrë. Ashtu që procesi imunizimit në shtetin tonë filloj si kon shumë shtete të botës, si gjitho fillim është vështirë për shkak se nuk ishim informacione si do të fillon, si do të zhvillohet, si do të, në më thonë, gjitha të qasje e kemi pasur në fillim pak si të vështirë, mirë po me kalimin e kohës, vetëm se u adaptuam me atë proces dhe deri tash, në më thonë, kemi pasur shumë të lehtë dhe nuk kemi pasur komplikacionet të rënda si që ka pasur në disa vende. Doktor, kur kemi të bëjmë me vaksinën kundër COVID-19, të gjithë e dim se po thuaj se 40% nëse nuk gaboj e populatës është e vaksinuar, por ndoshta vetëm me dozën e parë dhe dytën. Tani kemi ne edhe një dozë tjetër për cilën mëse shumë ti do me thënë edhe ndoshta do duhet të përqendrojemi se sa është interesi për dozën e tretë. Nga ana tjetër, sërisht kemi prapë rritje dhe numër të madhë të prekurve me COVID-19, ndo nëse jemi të vaksinuar një pjesë mjaft e madhe e qytetareve dhe nga ana tjetër apo jo, ndoshta edhe kemi kaluar, do me thënë, COVID-19 pa simptoma ose kemi qenë rase të lekta ose pse të mështemi edhe asimptomatik. Në këtë kontekst, doktor, si e kishit komentuar procesin e vaksinimit, ishte i suksesshëm apo jo, nga se kemi statistikat të ndryshme, sidomos kur kemi të bëjmë edhe tani disi se sikur është ndalur pak vaksinimi i personave të rritë, do me thënë, ose thënë më sakt personave të cilet nuk janë vaksinuar as me dozën e parë. Kisha thonë, tash, si pas kënaqësisë, do me thonë, nuk është as nivel i lartë, por nuk është edhe nivel i ulët, do me thonë, jemi në shtetë të cilën jemi mesatarë, do me thonë, nuk është edhe aq i dobët imunizimi, për shkak se kemi shtete që kanë përqindje edhe më të ullët, për kemi shtete që kanë edhe përqindje më të lartë të vaksinimit.
kur të themi të doza e tretë, domethënë sipas organizatës botërore të shëndetësisë, po e pa të arsyeshme që ka nevojë edhe një dozë të vaksinës që përgjigje organizmit të jetë më e fort ndaj atakimit të virusit. Po, por jo për të gjitha llojet e vaksinave, nëse nuk gavoj. Sidomos me theks vençat, domethënë dozën e tretë duhet ta marrin personat që janë vaksinuar me vaksinën AstraZeneca dhe ato kineze. Po marë parasysh. Spaku kështu tek ne janë, se nëse ndalemi pakës më vonë në vendet e evropiane, do me thënë edhe ata që janë vaksinuar qoftë me Moderna, me Pfizer, mosha mbi 65 vjetë, kanë filluar të marin edhe dozën e 3. Tek ne ato vaksina e kemi pasu, për atë arsye është vetëm ai indikacion. Në thënë, të kishim pasu edhe ne ato lojët e tjera vaksinave, sigur do të ishte edhe njëta edhe tek ne. Mirë po tek ne filluam, do me thënë, me vaksinat kineze, pas taj vazhduam me Sputnik dhe prapu këthujem tek to tjera që janë Sinovac të Kinës, ashtu që gjithë personat, pa marë parasysh moshës tash, gjithë ata të cilët kanë marë dozën e dytë dhe kanë kaluar 3 muaj, mund të marin dozën e tretë. Kurse ata të cilët kanë pranuar Pfizer, AstraZeneca dhe Sputnik, duhet të kalojnë 6 muaj prej dozës e dytë dhe mund të marin lirisht dhe dozën e tretë. Mirë po edhe të shumicë e pacientëve, themi, ju vjen edhe SMS notifikim, të cilën ju të regon që ka ardhur koha që mund të marin edhe dozën e tretë vaksinës. Po, doktor, besom një sështë e parar që po flasim, dështa edhe javën e kaluar me mjek familjar, pas taj kemi pasur edhe mikrobiolog në studio dhe në kanë sharuar për efektet pozitive të vaksinave, por tek qytetarët, me të vërtet, ende është, do me thënë, në dilemë se të vaksinohen, kush krej duhet vaksinohet, sa periudhë duhet kaloj, për shemull, pas vaksinës me dozën e dytë, e kështu me radhë, por ne kemi edhe personat të cilet e kanë kaluar virusin, pas taj ndoshta në ndërko kanë qenë edhe të vaksinuar, edhe tani nuk din qëfar dë bëjnë, sa ko duhet kalojnë, ca thonë 3 muaj, ca thonë 6 muaj, ca thonë edhe si kur të mos vaksinohen, do me thënë, kanë një farloj imuniteti, sepse është imuniteti kombinuar, unë tani nuk jam mjeke dhe mjeke, po edhe mjeket po kanë dilema, jo, sështë që është dilema, mirë po, ato të cilët nuk janë të inkuadruar, ato të cilët nuk janë të inkuadruar në proces të imunizimit, normal që në atë aspekt pak e kanë pak më vështirë të ti analizojnë apo ti kuptojnë gjanët, ashtu që kemi pasur raste për shembull kur pacienti ka pranuar dozën e parë dhe domethënë ne i sugjerojmë që të ruan, edhe pse kanë pranuar vaksinë, me rëndësi është disa javë të ketë kujdes edhe më të lartë se sa para se me pranu vaksinën, për shkak se me vaksinën ti kur e merë nuk i e aq i sigur që nuk do të infektohesh. Ne themi vaksina nuk të shëron, për prevenon. Ashtu që nuk ka asë kund në botë, asë një vaksinë dhe rita shka janë produar, ma marë parë si së foli vetëm për to COVID, mirë pa ato më përparat që janë marë, nuk kanë të reguar që të mbron 100% për smundjes. Mirë po, të ndimon që të kalosh më lehtë smundjen. Ashtu që kur kemi pasur kësi rastet, cilët janë infektuar pas dozës parë, ju kemi sugjeruar pacientëve pas shërimit, të kalon një muaj, pas të vinë të pranën edhe dozën e dytë. Qka me pacientët të cilët kanë qenë vaksinuar me dy doza, dhe ta një sërish prap janë vaksinuar, mendoj janë prekur me COVID-19, nga nga qëtëre kanë ftesën për të vaksinuar me dozën e tretë, dhe me të vërtet shumë pyetje, shumë dilema, nuk e dim se kush krejtë duhet vaksinohet, nuk duhet. Do nëse ju gjithmonë po apeloni dhe me thënë, qoftë përmes medjave të ndryshme, qoftë përmes portaleve të ndryshme, rjetët sociale, se duhet bërë edhe dozën e tretë. Por me të vërtet ka edhe mjek të cilë thonë se doza e tretë për personat të caktuar nuk është e nevojshme. Besoj që ndoshta do na isharoni gjatë këti emisioni edhe ju ka këndvështrimi i një mjeku i cili që nga dita e parë kur ka filluar procesi i imunizimit deri tani është në pikat ku bëhet vaksinës. Tash kësha cek prej asve që e thatë në fillim, do më thonë të personat që e kam pranuar dy doza dhe janë infektuar, unë edhe ceka, do më thonë nuk është 100% e sigur që ti nuk mund të infektuash. Mund të infektuash, mirë po pasohet që janë shumë më të vogla se sa të ata të pavaksinuarit. Do më thonë, shumë rast e kemi ku me të vërtet infektohen, mirë po ashtë letë e kalojnë, sa që nuk e dalojnë, do më thonë, rastësish bëjnë test që të shojnë a janë pozitiv. Mirë po simptomet ashtë letë, sa që asë gripi sezonal nuk është ashtë letë, sigur të ata që cilët e janë të vaksinuar. Kurse të ata të pavaksinuar, e shofim edhe ne se në qëfar rëndësi, në qëfar
kushte, do më thonë, duhet në respirator, duhet në, do më thonë, atë gjatë që shkon mjekimi, sa që shte, ka raste që edhe kalojnë në fatalitet. Nëse ka raste, doktor, është për hir të së vërtetës duhet ta themi, apo jo edhe pse ka pasur domethën raste kur edhe me dy vaksina, dy doza të vaksinës kanë përfunduar në mënyrë fatale, po tani nëse analizojmë gjërat dalin domethën informacione nga ekspertët, nga mjekët, infektologët, se ndoshta kanë pasur edhe sëmundje tjera ose kanë shkuar tepër vonë në ka edhe si rast mirë, po dieta, domethënë komorbiditete të tjera, të cilat sigurisht që janë sëmundjet kardiovaskulare apo çfarëdo lloj sëmundje tjetër që ka, ajo domethënë që vetëm prej COVID, mirë po mund të jetë edhe shkak e diçka tjetër që ka ndihmu COVID-it që të mbaron në fatalitet. Një pyetje ose thënë më sakt një konstatimi më të moshuarve. Çdo herë kur shkojnë në pikat e shëndetit ku vaksinohen, domethënë qytetarët shifen mjek të rinj, mjeke të reja, ndoshta motra ka pakës më të moshuara, po dhe disi reagojnë ose thënë më sakt disi janë me një far rezerve si mundet një mjek i ri thjesht të flet për vaksinën dhe të më siguron se kjo vaksinë është domethënë efikase dhe se nuk do më shkaktojnë ndonjë komplikim shtesë për shëndetin tonë. Ju e dini edhe bashkë kur ishim apo jo, ti dhem se si reagonin më të moshuarit. Ekzistojnë ende reagime të këtilla? Ato në shikim të parë kur na shohin. Pastaj na sharoni edhe si duhet krej, domethënë, cila procedurë duhet kalohet derisa të mbrinte vaksinimi, se për dikën është shumë thjesht, shkon, ulesh e mbush formularin, pyet mjekun anamnezën edhe mbaron, por kemi edhe shumë pyetje tjera, dilema, të cilat ju e dini shumë më mirë se unë, çfarë krejt ju pyesin ata që vendosin të ulen, domethënë, karikën ku duhet të bëjnë vaksinën. Mosha më shtyr kur na shohin në shikim të parë normal, se kur jemi më të ri, ajo reagimi është pak më i vështirë, mirë po në bisedë me neve, më thonë me gjithë stafi mjekësor që jemi atje, se nuk jam vetëm unë i ri, ka dhe shumë tjerë të ri. Unë nuk, jemi, juve pa, ju kemi këtu, se unë vetë kemi qenë bashkë dhe i kam parë që është e vërtet që pjesa dërmuese e personelit mjekësor dhe mjekëve, aty janë të ri. Po. Ashtu që pas bisedës, pas konsultimeve mjekësore, ato vetëm se binden për shkak se ne kemi përvojë në atë lëmi dhe jemi në kohë pak më të gjatë, nuk jemi edhe më thonë diçka që kemi fillu vetëm se tash dhe kemi pak përvojë më tepër me procesin e imunizimit, ashtu që kur t'ju tregojmë na përgjigjet e pyetjeve të tyre, atëherë binden dhe normal ulen me lehtësi. Para se të fimi studia, dhatë një informacion për cilin menduat se duhet të ndajmë sonte. Ishte ajo se kur vinë qytetarët për të vaksinuar, zakonisht vinë ndoshta në orët më të hershme të mëngjesit, ose vinë në atë kohë kur ndoshta s'kan bri të hanë mëngjesin ose drekën, dhe kjo mund të shkaktojnë në ndonjë moment, ashtu thatë ju, ndonjë stres më tepër, ndonjë normal. Humbjet vetdijes, si e sqaroni ju këtë? Pse duhet, domethënë, të mos jemi të uritur kur vinë të marrim vaksinën, nga se kjo pyetje nuk di deri tani a e kemi trajtuar me vargbishetuesi tjetë. Kur hamë shqim dhe pim lëngjen, mëngjes, do më thonë, sigur të jemi pak më energetik, do më thonë, kemi më tepër energji dhe jemi më të freskat. A kur shkojmë ashtu sigur të përgjumur, normal pak friga e bon atë dvetën. Ashtu që mëngjes është më rëndësi që të hatë mëngjes, të pjetë lëngjen më tepër dhe, do më thonë, matë freski, matë energji, e kalon shumë më letë procesin e vaksinimit, sësa kur të shkosh i uritur, me gajle, me stres, se si do kaloje, dhe ato normal ndikojnë pak më tepër gjatë ati procesit. Apo i keni probleme ndë ato 15 minuta pasi që ta bëni vaksinën të qytetari, mos temi pacientë se ne edhe të shëndoshit, apo vaksinohemi, po, ato 15 minuta që duhet rrim aty, si i këshit komentuar, ka ndonë dë njerë, ti qka në ato... Kemi pasur raste se me të vërtet një vjet jeni aty, domethënë bashkë me kolegët e juaj dhe nuk keni qenë stacionuar vetëm në një pikë ku bëhet vaksini, do të tazëm në poliklinikën Çajer, por keni qenë edhe në Boris Trajkovski në Sallën, pastaj edhe në poliklinika të tjera e kështu me radhë. Do thotë keni shëtitur gjitha timin çarkullit, po. Po, tash pak më tepër raste kemi pasur në Sallën Boris Trajkovski, për shkak se atje kemi pasur më tepër popullat dhe atje, domethënë, numri i qytetarëve ka qenë shumë më i lartë se në pika tjera të vaksinimit. Ashtu që kemi pasur disa reakcione, mund të të dikush disa si alergji, mirë po reakcione alergjike të lehta. Së kanë qenë që
të, do të thonë, të bëhemi me rakët të ndodhë diçka më e rëndë, ato kanë qenë reakcionet të leta të cilët i kemi regulu për kohë shumë të shkurt. Kemi pasur edhe reakcione ku pacientët normal prej frigës, prej stresit, kanë pasur për shembull si marrëmendje, si zbehje fytyrës, më thonë, kur ato i hetojmë, me njëherë kemi reagu që mos kenë probleme të tila. Kryesisht, do me thënë, shpesh kemi dëgjuar se pasi të bëjmë vaksine mund të kemi një temperatur të lekt, ose thënë më sakt, besom, doktor, ca persona edhe kanë pasur simptomet e njëta, sikur me qenë prekur nga virusi. Si e komentoni ju? Janë ende ato njëtat që duhet t'i dinë, shikuesit? Se tani thamë, vjen koha që duhet të vaksinojmë edhe kunder gripit sezonal, do me thënë. Por për këtë pakës më vonë. Se kemi edhe shumë dilema dhe pyetje edhe në këtë temë. Me çdo vaksinë që mirët, pa marrë parasysh tash e Covidit apo e gripit sezonal apo ato që cilët pranohen në moshë më të rritë të fëmijët, domethënë ato janë të njëjtat indikacione që i presim në 24 orët e ardhshme. Ashtu që si të gjithë edhe të këto vaksina kemi presim reakcionet të cilët mund të japin rritje të temperaturës, mund të japim pak si lodhje, si blok shti, mirë po prapë to... Edhe dhimbje në trup, doktor. Normal. Këtë po e them se kemi shumë po. Normal. Në më thëmë, për atë arsye, ato janë simptomet leta të cilët brenda 24 orëve kalohen. Me një antipiretik dhe normal gjendja përmisot. Më thënë, guxojmë të konsumojmë tableta kunder temperaturës apo jo? Qytetarëve të cilët kur kanë rritje të temperaturës apo kanë dhe një plokshti i lodhje. Kokimbje kur kanë, duhet mundemi në algetik apo diçka? Normal, po, pa tjetër. E tani shkojmë me pyetësorin që e kini ju, nuk e kam këtu, po ma mërmendja se aty këtu do i qëlloj pyetjet. Cilët persona duhesht të vaksinohes? Të cilët janë kategori më e rizikuar, e din që personat mbi 65 vjeç, pavarësisht të shëndetit të tyre, edhe nëse e kanë, do me thonë, shëndetin e mirë, u sugjerohet të vaksinohen. Për gripin sezonal? Jo, ajo është një pikë tjetër, që aty ke pastaj edhe ca pyetje dhe ca dilemat në i sharoni. Gratë shtatzone, keni apo jo numër të konsiderueshëm të cilat kanë vendosur të vaksinohen. Në fillim ishte... Në shfarë do kishit tënë, se në fillim të ralla ishin pernat. Në fillim ishte pak e vështirë për shkak se nuk ishte informacione në nivel botëror, jo vetëm të ne, mirë për me kalimin e kohës, me antë të studimeve të cilat u bënën në përqendra universitare botërore, të reguan se nuk ka ndikim në shtatzani, ashtu që vetëm se ajo tabu u thy dhe filluan të vaksinohen edhe gratë shtatzane, edhe gratë gjithanse, ashtu që ta është vetëm se normal nuk kanë dhe një indikacion të posaqëm, pas zakonisht i ju sugjerojnë pas 3 mujorë që të parë, atër kur vetëm se formohet fruti, ashtu që lirisht, më thonë, kush ka dëshirë dhe normal, se ajo shkon si pas dëshirës, askan nuk e imponojmë që të vjenë të vaksinohet, mirë po kushe gjenë vetëm më i rizikum, vinë edhe vaksinohen. Shkojmë e fëmijët, në vendet e perëndimit më veç fëmijët po vaksinohen. Tek ne po thonë se vaksinohen më të rinjë, por për fëmijët me të vërtetë nuk di çfarë të them. Edhe kemi edhe fëmija po jo që janë me imunitet pakës më të dobët, po janë të ndieshëm, pastaj kemi edhe me smundje kronike, të cilat zakonisht paraqiten edhe në këtë sezon, si që janë alergjit e ndryshme, pneumonit e ndryshme, e kështu me radha. Kemi apo jo fëmi të cilat po vaksinohen? Interesim kemi. Shfar do kështë të një ju në këtë drejti? Po kjo është nivel botëror ka fillu vetëm se vaksinimi prej moshës 12 vjeçare. Ashtu që edhe të ne u aprovua jo prej moshës 12 dheri 18 veqarë të cilin ishë mosha më e re. Edhe pse tash në shtetet e bashkuara vetëm se u ka aprovua edhe prej moshës 5 dheri 11 veqarë, mirë po nuk kam informatat sakta kam filua apo jo, mirë po prej moshës 12 vetëm se dhe më thonë rjetë, vaksinimi i rjetë shumë nuk kanë probleme dhe endet të asë një fëmi nuk kemi pasur një reakcion më të rëndë. Kemi pasur apo jo dhe a kemi interesim që fëmijet bi moshën 12 vjetë që të vaksinojmë? Se në tjemi realë, kur kemi të bëjmë me fëmijet 18 fëmijet, nejse dhe ata e në të rinjë, 18, 17, ata ndoshta më tepër vaksinojnë që mundën apo jo dhe të qarkullojnë më tepër. Normal. Gjithashtu të rinjë 20 vjetë që e shofë se ka interesim, por për fëmijet e moshës 12 deri në moshën 15 vjeç, deri në moshën 18 vjeçare. Ende nuk kemi numër të konsiderueshëm, mirë po prap interesimi ekziston, sidomos në moshës
kur fillojnë vetëm se shkolla në mes me 14-15 vjeçare, pak më tepër, mirë po edhe tek këto më të rritë që janë prej moshës 12 vjeçare, interesimi është, kisha thonë, i dobët. Ta shërsyet se pse nuk e dimi, për shkak se aty e vendosin prindit, për shkak se pa tjetër duhet edhe tjetë prindi me tanë deri moshën 18 vjeçare, që të nëshkruaj se pranon të vaksinohet fëmija i tyre. Ashtu që në moshën mbi 16 vjeçare vetëm se interesimi shtohet për shkak se ato lëvizin më tepër dhe ju duhet ai certifikati i vaksinimit. E po mirë, nëse mendoni dhe vallë mendoni se duhet vaksinohen fëmijët mbi 12 vjeç, aq më tepër kur e dim që një kohë ishit duke specializuar në klinikën universitare për sëmundjet e fëmijëve, por për shkak të pandemisë si ju po edhe shumë kolegë të juaj u desh të ngrini, mund të them ashtu të shprehem, specializimet për t'ju dalë në ndihmë qytetarëve dhe sistemit shëndetësor, nga se me të vërtetë kemi nevojë dhe ka nevojë në çdo institucion për mjek. Normal, ne për shkak të kësaj gjendjes tashme kemi specializimin në të ngrirë, si është ka thatë jo. Unë ashtu e për momentin me... Në ndërprerje, për shkak se kemi gjendje pandemike, ashtu që ndërisa të vaksinohet shumica e qytetarëve, besoj që do të ndalim në ndihmë edhe shtëpisë së shëndetit. Atëherë për fëmijët, me gjithatë shumë shpejt, ndoshta do ju kemi edhe pediatër, çfarë do kishit thënë këtë drejtim? Imunizimi duhet apo jo ti vaksinohesh kundër COVID-19, kur e dim që bëhet fjalë për një vaksinë të shpikur ose të bësh shumë më shpejt se sa vaksinat e tjera. Imunizimi është i rëndësishëm shumë më tepër nga ajo që e mendojmë. Për shkak se shumë sëmundje janë shërënjosur me anë të vaksinimit, ashtu që pa vaksinim nuk mund të largojmë këtë sëmundje aq lehtë. Edhe siç e shohim kohën e fundit, merr hov më tepër tek të rritë. Domethënë më tepër infektohen të rritë. Arsyet mund edhe të dimi për shkak se shoqërimi i tyre në përvende të ndryshme lidhen në përhapësira të mbyllura më tepër, sidomos në kohë më të ftohta tash, ashtu që në hapësira më të mbyllura një me qenë i infektuar mund të infektojë shumë të tjerë, ashtu që mendoj që është e rëndësishme të vaksinohen edhe më të rritë. Po. Gratë shtatzën e përmendëm, fëmijët, personat me smundje kronike, cilët janë ata? Edhe pse kemi përsëritur çdo herë, po mendoj se prapë është mirë ti përkujtojmë shikuesit se ose s'paku ata që na ndjekin që ndoshta kanë ndonjë problem të tillë, cilin do e cekni ju shëndetësor ose kanë indikacione që të vaksinohen apo jo. Indikacioni kryesor dhe se më rëndësishëm. Se mos harroni që gjithmonë bëhet fjalë për vaksinimin i cili është bazë vullnetare, sado që domethënë rekomandohet ende për tjetër, ende nuk kemi domethënë rregull ose nuk është domethënë diçka që është e domosdoshme, por bëhet fjalë për një parandali. Indikacion kryesor në fillim ka qenë njerëzit me sëmundje kronike. Për shkak se ato, nëse infektoheshin, mund më vështirë ta kalonin virusin. Ashtu që ato kanë qenë ndër të parë të cilët janë vaksinuar dhe përqindja e tyre ka qenë e kënaqshme. Kisha thonë për shkak se shumica vetëm se janë vaksinuar me dy doza, tash vetëm për atyre shumica kanë filluar edhe dozën e tretë të pranojnë për shkak se ndjejnë veten të rrezikuar dhe për atë arsye janë më tepër kujdesen për shëndetin e tyre. Po. Për shkak terapive që i pranojnë kronike, për shkak se gjendjes tashme e dinë edhe se shumica nuk i shohin rregullat, nuk i mbahen rregullave që janë për Covid, ashtu që ato përmes imunizimit e shohin veten pak më të mbrojtur. Po. A doktor, dilemat janë jashtë zakonisht do me thënë të mëdha, sidomos tani, kur kemi të bëjmë me vaksinën kundër COVID-19, dhe tani këtë sezon, kur kemi probleme të ndryshme shëndetësore, dhe ndoshta jo çdo herë jemi të prekur me virusin korona, ose me virusin e gripit, po thjesht kemi ca probleme shëndetësore, kur ndoshta duhet të përdorim edhe ca ilaqe, si që janë për shembull antibiotikët, pa përmendur apo jo emrat e tyre, por me gjitha, do me thënë, ka raste kur kam dëgjuar, do me thënë, që edhe pse konsumon antibiotik, është vaksinuar. Nga ana tjetër, çdo herë do me thënë e dim, s'paku të gjithë ne që kemi fëmijë dhe që kemi dërguar fëmijët për të vaksinuar me apo si pas kalendarit vjetor të vaksinave, çdo herë në kanë pyetur konsumon apo jo antibiotik, okay. Mos ka qeni smur, mos është i smur dhe disi na keni këtyr. Tani për virusin korona, kam dëgjuar se ka raste kur edhe po, nëse janë pak disi tash mos tem të smur, po vaksinohen. Jo. Si e komentoni ju? Ju jeni aty, doktor. Të smur nuk i vaksinojmë, po? Mirë po kemi raste për shembull të fëmijët, ne
fëmijët nuk marrin antibiotik për dhimbje, dhëmbje apo diçka tjetër, kurse të rriturit është situata ndryshme. Për atë arsye, kur kanë smundje akute, të cilat kanë dhimbje fyti apo ndonjë simptom tjetër që ndërlidhet me COVID, ne vetëm se ja anulojmë atyre vaksinimin derisa ata të bëhen më mirë. Mirëpo kemi raste kur për një dhëmbje apo diçka tjetër përdorin për diçka preventiv antibiotik, atëherë ajo nuk është kundërindikacion për të pranuar vaksina. Po këtë desha të mas sharoni, do me thënë, se qëfar krejt guxojmë apo nuk guxojmë të bëjmë, ose në qëfar gjendje duhet vimë që të bëjmë vaksinën, sepse ne ju thate dhe vetë kemi smundje, qytetar me smundje kronike, por kemi edhe qytetar të cilët relativisht janë me shëndet mirë, janë mirë, po ja që ndodhë që ndonjëherë për shkaqe të tjera, jo ndoshta për shkaqe të virusit ose fytit, konsumojnë edhe antibiotikë dhe në këtë kontekst ju i vaksinoni. Do të thonë kjo ishte përgjigje pse ndodh që një person i cili ka konsumuar antibiotik, ju megjithatë keni vaksinuar. Normal, nuk është ajo pengesë që të vaksinohet kur pranon antibiotik për diçka tjetër. Do të thonë antibiotik kur pranon për sëmundje respiratore apo diçka akute që ndodh në organizëm, atëherë normal që me pyetjet që japim qytetarit, ai na tregon se për çka bëhet fjalë dhe ne i tregojmë se si mund të bën pas bisedës që kam me neve. Doktor, çka me ata qytetarë ose pacientë të cilët kanë kaluar, domethënë në sallë të operacionit, kanë kryer ndonjë ndërhyrje kirurgjike, ta zëmë për shemëll, kur është koha kur mund të vaksinohen nëse janë të interesuar? Dhe a guxojnë apo jo? Ka ndo një periud të caktuar kur mund t'i nështrohen dhe t'a bëjnë vaksinën? Kemi pasur raste dhe do të ketë asi raste, për shkak se askush nuk e din për vetën se si do t'i ndodhë më pas, më thonë, kemi ku du të ketë ndërhyrje kirurgjike pa tjetër, ashtu që vaksinimin zakonisht e bëjmë një muaj pas intervenimit kirurgjik të cilin u ka bërë, varësisht sa është anestezioni i plot apo lokal, ju sugjerohet një muaj të kalon, pas saj mund të vaksinohen. Do të thotë jemi qartë nëse veç jemi operuar ose kemi bërë ndonjë ndërhyrje kirurgjike, duhet gjithsesi të kalon një muaj. Normal, minimum. Pastaj të vaksinohemi. Edhe një informacion shtesë të cilën nuk e kemi folur më dokër më duket. Kur kemi pasur raste kur kanë ardhur të na pyetin, ju kemi treguar, domethënë kur kam pasur dikush ndërhyrje kirurgjike dhe kanë ardhur një avë dy mas ndërhyreve, ju kemi të reguar që duhet të presin edhe pak, pas taj të vaksinohen. Qëfar tjetër i këshiloni, ose qëfar pyetje tjera që ju duken pak më të veçanta i keni pasur, se e di që si do mos më të moshuarit ulen dhe nuk përtojnë t'ju pyesin dheri sa të vendosin, edhe a ka pasur raste, besoj që po, që nuk kanë qenë sigur, t'jesh kanë ardhë t'informohen dhe a kanë drejt vind t'informohen dhe vendosin pas një jave, dy jave. Se me gjithat, të moshuarit tani kemi që gjekin lajme, gjekin informacionet dhe duan din edhe mund të ndryshojnë mendje. Kemi pasur raste që kanë qenë shumë kundër vaksinimit, edhe pse kanë ardhur të bisedojmë me njerëz kompetent aty, mirë po shumë të në rasteve kanë dalë me vaksinë. Ashtu që arsyet të cilët për me marë vaksinën janë shumë më të mëdha se sa ato të cilët për mësë me marë vaksinë. Dhe me bisedën me neve që ka i bëjnë dhe pyetjet që ka i parashtrojnë, ju të rekojmë që arsyet pse me marë dhe pse mos ta merë vaksinën. Në më thënë i vendosni në baraspesh, ashtu që kur ajo ma i mira fiton gjithëherë, kurse pasojt e lekta si kur që ka janë dhimje krau apo temperaturën një ditë ose dy, në më thënë janë pasojt shumë të vogla në dalim me pasojt të cilët mund t'i lenë vetë së mundja. Doktor, në base vetë ekspertët e institucioneve të ndryshme tona, do me thënë që kanë dalë, do me thënë me rekomandimet e tyre se mund vaksinohemi me dozën e tretja dhe për kundër faktit që jemi vaksinuar për shemull, ose ata qytetarë që janë vaksinuar me vaksinat tjera, tani duhet të vaksinohen me vaksinën Pfizer. Ne kemi pasur këtu, do me thënë, ekspertë të fushave të ndryshme, tani mësë përsëritën prapë qoftë epidemiolog mikrobiolog që na e kanë shqaruar, pse munden, do me thënë, dhe pse nuk është problem nëse dy vaksinat e para i kemi pasur një loj tjetërit vaksinës, të tretën, i kemi Pfizer, apo, nëse nuk gaboj. Ju si a shqaroni, do me thënë, se është pyetje, prandaj edhe ndoshta këtu pungecë, edhe vaksinimi, ose... Në shtetin tonë, do me thënë, kemi atë regull të cilën dy vaksinat pa tjetër është të mirën të njëta. Mirë po në shumë shtete evropiane kam informata se
shumtën e rasteve janë dhënë vaksinat të ndryshme. Do të thonë nëse dozën e parë ka pranuar Pfizer, dozën e dytë ka pranuar Moderna pas një problem. Vetëm te ne ka qenë ajo tabuja, jo duhet të pranohen dy dozat e njëjta, pa tjetër, që mos ketë ndryshim. Mirë po në shumicën e shteteve evropiane, e kam pa të arsyeshme kombinimin e vaksinave dhe mendoj që ka pas më tepër sukses. Nisa, që nuk e kanë ato kineze dhe ato ruse, por i kanë, do me thanë, vetëm ato që prodhojnë në vendet Evropë. Mirë po, pa marë parasysh, kam bërë kombinim. Ashtu që edhe të ne, kur bëtë ki kombinim tash prej atyve kineze tash me Pfizer, do me thanë, mendoj që do të ketë edhe efekt ende më të mirë. Edhe pse shumica në atë kohë kur ishte... Apo vi me këto pyetje, me këto dilemat e kjo? Vinë dhe ne ju të qërojmë që është më mirë dhe shumica asë që pyesin për shkak se kanë dashur të vaksinohen me Pfizer në atë periud, mirë po në atë periud e kemi pasur vetëm ato vaksina në dispozicion dhe për atë arsye tash menë se kam pritur që të vjen doza e tretë dhe pas një pyetje pranojnë që të vaksinohen. Cilat vaksina i kemi në dispozicion tani? Tani për tani si dozë të tretë kemi vetëm Pfizerin. Kurse kemi vaksinim me dozën e parë me Pfizer dhe me Sinovac. AstraZeneca nuk e përmendet? Edhe AstraZeneca normal. Ajo prapë qëndron në atë moshën 60 vjeçare po. 65 vjeçë? Në 60 vjeçare. 60 vjeçë. Ata që janë me AstraZeneca dy doza, cilën do jepni për dozën e tretë? Dozën e tretë Pfizer, domethënë për të gjithë është vendosur në nivel shtetëror që doza e tretë jetë vetëm Pfizer, që të ketë pak reagim më të mirë. Po, okay, shkojmë tani me një dilem tjetër, besoj që do na e sharoni mirë, nga se është pyetje cilën, do me thonë, gjatë gjithë kohës e ndëgjojmë. Si është e mundur të njëjtën ditë të marim edhe vaksinën kundër COVID-19 dhe të njëjtën ditë të marim edhe atë kundër gripit sezonal, por ti përkujtëm shikujtë si se përdadhim nga vitet e kaluara, si vjetë mjeku am nuk e cakton apo jo terminin, por të gjithë ju shikujtë të ndëruar që jeni të interesuar për të vaksinuar me vaksinën kundër influences, ose thënë mësa kundër virusit të gripit, atë mund të bëni përmes webfaqes Ministrisë Shëndetësisë, ose vaksinacia pik.mk duket në termin, ata pasaj do t'ju kthejnë përgjigje, pse u ndryshu kjo, unë nuk e di, po me gjithat është një farloj risie nëse mund të themi, kështu që mos prisni mjeku nam, që cakton termin, për të gjithë ju që jeni interesuar, se kemi të bëjmë vetëm me 20.000 vaksina, të cilat nuk paguen, por meren nga ata qytetarë, nga ata pacientë, të cilët do të paraqiten në terminin pik vaksinacia, ashtu disi si bie, po urdhani të prazëzata si duket shumë. Aty do të bëhet një selektim pak më i mirë, ashtu që do të kenë përparësi njerëzit të cilët janë mbi moshën 60 vjeçare dhe njerëzit të cilët janë me sëmundje kronike dhe me imunitet më dobët, të cilët kanë marrur me vite më parë kanë marrë me atë vaksinë kanë qenë tregull dhe për atë arsye më tepër është e definume për ato persona. Besoj që do të ketë ndoshta edhe një dërgesë shtesë për këto vaksina të gripit sezonal, nëse ka interesim, nëse nuk ka interesim normal. Mirë po, vitet e kaluara, për shkak se jemi në këtë proces të imunizimit me grip sezonal edhe vitet më parë, ashtu që interesim ka pasur dhe besoj që do të vaksinohen të gjithë ata të cilët janë të interesuar. Po, por ishte më rëndësi domethënë që ti informojmë shikuesit se nuk mund ta presin mjekun am si përpara që i caktonte mjeku am, sepse tani duhet vetë të regjistrohen. Tash është procedura më e lehtë, mos të enden te mjeku am, po të presin rradh për vetëm për një caktim të terminit, tash domethënë është rrisi. Vetë presin fëmijët ose nipat që të shkruajnë apo se fletë të gjithat moshuarit. Mi do ta bëjnë me kënaqësi, besoj që dikush e ka problem, ashtu që besoj që do të kenë. Domethënë mendoj se këtë informacion ndoshta edhe e kanë publikuar më herët, po megjithatë edhe për shikuesit e provitës, domethënë desha ta theksoj edhe një herë se nuk mund ta presim mjekun am për të vaksinuar kundër virusit grip, kundër gripit, doktor. Deri para 2 jave ose 1 jave nëse nuk gaboj, organizata botërore e shëndetësisë doli me atë se personat të cilët do të vaksinohen me dozën e tretë duhet të bëjnë 1 javë, 2 javë pauzë, por tani ndryshoi çdo gjë. Domethënë mundemi të njëjtën ditë, rast konkret kam edhe persona të cilët i njoh që të njëjtën ditë, domethënë ja rast konkret në Suedi, në Gjermani kanë marrë edhe vaksinën kundër gripit, por edhe dozën e tretë të unë kështë ndërlidhë prapë me fëmitë, jo pëse jam në specializim pediatrisë, mirë po e kam prej përvojës të cilët kemi bërë edhe vaksinimi e fëmive. Dhe më thonë, kur fëmitë moshës 2 mujore, 4 mujore, për para, edhe që tash janë një vaksini përmanë gjitha vaksinë, mirë po për para kam pasur
kanë marrë nga dy vakcina njëtën ditë. Ashtu që edhe 18 nuk është arsyeja pse të ndahet ajo periudhë, edhe pse nëse mirët njëtën ditë nuk është asnjë farë problemi. Domethënë nuk paraqet problem nëse mirët vakcina e gripit sezonal dhe me vakcinën e Covid. A nëse nuk mirën të njëjtën ditë, atëherë duhet të ketë patjetër një hapësirë dyjavore, të cilën duhet të ketë dallim prej njerëz vaksinë të tjetra. A është e njëjta rregull edhe për ata që për herë të parë ndoshta do të vaksinohen kundër virusit korona dhe të njëjtën ditë? Normal. Për shembull, mund të jenë mund ta marrin edhe dozën e gripit sezonal dhe dozën e parë. Ndoshta për juve janë pyetje banale, doktor, pyetje leta. Leta, ose thëmë sakt pyetjet, shdi dhe vetë që shprehem, po me gjithatë, duhet t'i kuptoni gjithë qytetarët, se edhe një vaksin e thjesht kure marim kunder virusit korona, por edhe virusit të gripit, kemi ca simptoma, dhe këtu pjesa dërmuese atyre që po më pyesin, ose dhe më sakt që kam kontakte me më të moshuarit, po si atëherë para mendoni nëse njëra vaksin shkakton temperaturë ose gjenera, po edhe tjetra, po... Normal. Unë si pas mendimin tem personal, kështë thonë, si pas me e, është më mirë të pritet ajo periuda dyjavore, për shkak se që të dish cila vaksin të ka dhonë ato simptome. Në thonë, si pas mendimit tim, më mirë është të pritet dy javë të mirët njëra vaksin, pas a tjetra, dhe pse shumica tash, vetëm shumica dërmuese të cilët kanë pas të pranojnë dozën e tretë, kanë pranuar, dhe tash nëse ju vjen koha për dozën e gripit sezonal, ashtu që nuk do të ketë asnjë farë problemi për të pranuar, për shkak se periuda për kur e kanë marrë dozën e tretë, dhe periudat që do të marrin vaksinën e gripit sezonal është e gjatë, sa që nuk paraqet ndonjë problem. Doktor, në base ju jeni gjatë gjithë kohës atje i kyqër në këtë proces të imunizimit, bashkë me kolegët e ju gjithë një, dhe me thamë, përse jo të gjithë mund t'i marim apo jo në studio. Në shëroni ju lutem, qka me ndoni ju kur flisni me zveti ose statistikat kur i shikni? Pse e karën interesimi për vaksin kunder virusit korona, sidomos për dozën e parë? Interesimi nuk ka ra, mirë po ato që kanë pas qëllim të marrin vaksinën e kanë marrë dhe normal tash ajo numër është zbej për shkak se nuk mund të kemi tërkohen interesim të lartë. Në ato që kanë pas interesim për ustime, për mbrojtje, për gjithë ka që kanë pas arsyet e veta, ato persona vetëm se janë vaksinuar. Tash janë një pjesë e populatës të cilët kanë pas hamendje, të cilët kanë pritë që dikush të vaksinohet edhe i tashe a ka reakciona apo jo, dhe më thonë kemi shumë raste, ashtu që pritë tashe që ka zindoz filanit, pas taj du të amare dhonë. Dhe më thonë, vetëm se tashe ka ndërgjithsu populata dhe shofin që nuk ka pasoja negative dhe dalë nga dalë, vetëm se ata të cilë nuk janë vaksinuar, filojnë të që të vaksinohen. Edhe pse me një tempo të ullët, mirë po prapë interesimi vazhdo. Doktor, përmendet ustime dhe me këtë edhe më provokuat, nuk di keni ju apo jo informacione për shemëll për këta persona të cilët janë vaksinuar me vaksinat kineze ose ato ruse ose Sputnik të themi dhe dozën e trejt duhet të marrin atë Pfizer, dhe të kenë drejt ustojnë dhe do u pranohet ajo si vaksin e kompletuar apo thënë më sakt të prap ne që jemi vaksinuar me vaksinat tjera nuk do mund të ustojnë. Ju interesojnë këto informacione, i keni ose zakonisht këto ministria shëndetësis, apo jo i plason, po... Si pas disa informatëve që i kemi, në më thonë shumica e shteteve evropiane, kërkojnë nga dy dozat të vaksinave të cilët janë për ta të pranuara. Ashtu që me një dozë, në më thonë doza e tre që i bje, me një dozë të vaksinës të cilët ato e pranojnë, zbesoj që mund të kalohen kufit e tyre. Kurse kufit balkanik nuk ka asë një problem me cilën do vaksin që pranohet. Po, se aty meren dhe i për në gjithë balkanik në ato vaksin të njëta. Dhe në vendet tjera, dhe me thonë, kod dhe me thonë edhe për ata. Se, vetë vërtet është problem, doktor, nuk ishte, dhe me thonë, kjo, ajo që e prisnim gjithë, se ndoshta nuk se e dini dhe vetë, se nëse jo familjarisht... No, kemi familje. Kemi familje, po kemi nevoje edhe në aspekt zyrtar, dhe me thonë, të faksion, po këtham, Ministria Shëndetësisë është ajo që mund t'i jep këto detaje në këtë kontekst. Personat të palëvishëm, personat me smundje të rënda, si vaksinohen, si është procedura, ka interesim apo jo dhe e val, a ka ndo një mënyr që ju të shkoni në shtëpit e tyre të vaksinoni? Po, në më thonë ka egzistuar numër kontaktit
në vefaqen... Ka ekzistuar, thata, a ekziston ende? Nuk kam informatë mirë, po shumica e atyre që kam pas interesim, vetëm se janë vaksinuar. Tash, e numër besoj që ende ekziston, dhe me kërkes të familjarëve të tyre, ju të regohet emrin bi emri, ju të regohet adresa ku jetojnë, dhe ekip prej shtëpisë shëndetit shkon deri te shtëpia e tyre dhe i vaksinon. Kemi pasur raste të cilët edhe familjarët i kanë pruar deri para shtëpisë shëndetit. Po që ta di shikuesi ta tha që nuk kanë provuar, domethënë, nga se kanë thënë nuk mundet, ndoshta ngjitet në katin e dytë ose thënë më sakt, e kanë atë privilegj ose atë drejtë që ju si ekip shkoni duket edhe i vaksinoni vetura, në vetur dhe pastaj rrin aty gjithashtu. Rrin 10-15 minuta njëjtë, po. Po kemi pasur plot raste, domethënë nuk kanë qenë raste të ralla, kemi pasur raste të cilët familjari ka mbush formularin lart, ka dhënë të dhënat të cilët i ka për pacientin dhe normal ekipa mjek me motor kanë shku deri në atë vend ku ka qenë e stacionume, është bërë vaksinimi, është sugjeruar të qëndrojnë edhe 10-15 minuta aty, pastaj kanë qenë të lirë. Dhe nuk kemi pasur probleme asnjë farë. Edhe kemi informata që edhe ka pas interesim edhe nëpër shtëpi të bëhet vaksinimi, ku ekipa me mjek dhe motor kanë shku ndërë në shtëpit e tyre, dhe më thonë, ju ka të regu koha kur dhe të shkon ekipa dhe normal ju ka kryu vaksinimi. Doktor, ju punoni dhe veproni në qendër të Shkupi, dhe më thonë, në krye qytet, ne kemi edhe shtëpit shëndetit në qytetet të tjera, si është bashkëpunimi juaj me ta, ka pas raste kur nga këtu, dhe më thonë, kemi shkuar në Kumanovë ose në Tetovë për të vaksinuar, nga se termin nuk kemi pasur. Si është tani, bashkëpunoni me këto qytetet tjera, pas ta i flasim edhe për ata që jetojnë në vende rurale, keni ide si funksionoj? Vaksinimi, do më thonë, procesi... Që ndështë ju personalisht nuk keni kontakt me ta, po me gjithat, keni informacione, apo jo jeni kolegë, Në fillim kur ishte pak vështirë të gjendeshin termine, ka pasur njerëz të cilët kanë shkuar të vaksinohen në Tetov apo në qytete tjera, edhe pse për dozën e dytë pastaj kemi pas tolerancë dhe kanë pranuar dozën e dytë. Ka pas nevojë që të u them prap, por dozën e dytë e kanë marrë këtu në Shkup. Po ata që u vaksinuan në Serbi? Edhe ato, domethënë. Ose pse jo edhe në vende tjera? Ku kanë pa marrë parasysh që janë vaksinuar, ato doza të gjithve u janë verifikuar edhe këtu. Do të thonë me dokumentacion të cilën e kanë pas atje, gjithë nëse e kanë pas të mbushur si duhet, gjithve vetëm se janë përshkruar edhe në shtetin tonë. S'kemi pasur probleme të tilla. Dikush i ka marrë të dy dozat atje, dikush vetëm një dozë atje, dytën dozë ka pranuar te ne, ashtu që ka qarkullu pa problem. Por do me thënë nuk është problem nëse eventualisht jemi vaksinuar diku tjetër, mundemi prapë në shtëpinë e shëndetit këtu. Me marë certifikatën. Po mund vinë edhe nga qytetet tjera? Normal. Ka ndodhur që shumica, për shembull, kemi popullat që cilët kanë qenë atje kur janë vaksinuar, mirë po jetojnë në Shkup dhe dozën e dytë e kanë pranuar pa problem këtu. Mos haro edhe një dilemë, doktor, na sharoni ju lutem, persona që kanë kaluar COVID-19, këtë virus, do me thënë virusin korona, por njëtën ko kanë qenë edhe të vaksinuar. Sa ko duhet ata të presin për të vaksinuar sërish dhe a ka nevoj apo jo? Pazet e cekëm, do me thënë, ata të cilët kanë pranuar një dozë dhe janë infektuar, ju sugjerohet një muaj të qëndrojnë pas, do me thënë, kur fillon infektimi, kur të kalon infektimi, do të kalon një muaj që të mund të vaksinohen. Pas shërimit, një muaj mund të vaksinohen. Po, edhe ata edhe njerë, që kanë qenë të vaksinuar, doktor? Thashtë në të shte ju duken pyetje banale, por janë dilema cilat me të vërtet qarkullojnë janë pyetje cilat gjatë gjithë kohës, për e dëgjojmë këtë muhabet. Nëse kemi kaluar Covidin, jemi me dy vaksina, të marim vaksinën e tretë, apo jo të zënë e tretë? Normal, po. Pash sa kohë? Asaj kohë, që është saktuar, do më thonë të vakcinat kineze kemi periud 3 mujore, kurse të këto vakcinat tjera është periudat 6 mujore prej dozës së dytë. Do të thotë pamarsisht se jemi prekur apo jo, duhet presim i bia, po? Pas infektimit edhe 6 muaj tjerë, nëse jemi me vakcinën të zëmë Sputnik ose AstraZeneca ose Pfizer. I bia është... Kushtje ka marë, po? Ok, doktor, nga dal do e rumbullaksojmë këtë emision rreth kësaj çështje që kemi të bëjmë, domethënë me procesin e imunizimit, vetëm eventualisht keni informacione cili qytet më tepër është
Ato informata nuk i kemi ne, për shkak se ne nuk kemi kohë të mirë. Ata më vjen i mjekët që merrni anamnezë dhe vendosni se kush vaksinohet. Ajo besoj se përgjithësi donjëherë do na vijë në shtëpisë së shëndetit. Ata do i kenë, duhet i kenë. Ministria i ka, Instituti i Shëndetit, po thjesht tash do të keni edhe ju ndonjë. Për momentin nuk kemi ndonjë informacion të këtij. Atëherë doktor, ndoshta pak pleq që kemi në për shtëpitë e shëndetit, apo jo, po më duket se atje është kryer imunizimi, apo jo? Po, në dhe në shumicën e shtëpive të pleqve, vetëm se u ka kryer imunizimi, dhe tash ndoshta të vjen koha dhe për dozën e tretë. Në një institucion tjetër, për shembull, që eventualisht duhet ta vizitoni ju, ka kështu në rastet të tjera? Në varsish nëse kanë kërkes, ne ju përgjigjemi thirjes. Në dhe nëse ka interes, nëse ka kërkes që të bëhet vaksinimi, paha mendje, shkojmë i vizitojmë dhe e kryejmë obligimin tonë. Po, edhe krejt për fund, për foshnje, doktor. A ka foshnje apo jo të cilat janë vaksinuar kundër virusit koronë? A i keni këto informacione, apo ndoshta këto mund t'i kenë në për klinika? Edhe në klinika dhe ku do qovë, dhe më thonë, ndër moshën 12 vjeqare, në Macedoni nuk vaksinohet askush, përshkak se ajo është regull dhe zbesoj që dikush e thënë. Ashtu që nuk besoj që ka të vaksinuar në dërë moshën 12 vjeqare. Dhe krejt për fund, doktor, dojela juve minutat e fundit të eventualisht ju kam lëshuar ndë një pyetje ose thënë më saktë, keni qëfar të thoni në këtë drejtim nga gjithë ajo që e keni parë gjatë një viti deri sa keni vaksinuar populatën kunder COVID-19, por gjatë këti viti dhe në kontekst të vaksinimit për gripin sezonat. Të rëmbullaksojmë dhe me thënë me ato që ju mendoni se duhet të ndani me shikuesit e provitës si një mjek. Unë të gjithë qytetarët. Që gjatë gjithë kohës ka qenë. Të gjithë qytetarët që kanë. Edhe që s'ma siguruat Pfizer vaksinë. Shaka ishte. A që kishmi sekret gazetarë në kujtë. Atër si shmi. Po, mirë, të ashtë dhe më thonë gjithë qytetarët të cilët kanë hamendje dhe pyetjet e tyre të cilët nuk din ku t'i parashtrojnë, lirisht mund të vinë në qendrat e vaksinimit dhe të marrin informatat të cilët ju interesojnë. Më thonë, normal se se cili lexon gjithë shka në internet, mirë po në internet mund të shkruan se cili. Ashtu që mund të shkruan edhe njerës jo kompetent për atë pun, dhe për atë arsye diku që lexon dhe, u bo, ka thonë filani që nuk banë me marë dhe ta shkret këna me ndalë. Ashtu që në atë aspekt, gjitha hamenje, gjitha pyqet që cilët i kanë, dyshimet e cilët i kanë, le të vinë, le të ullën në pikak të vaksinimit, ju së qarojmë, ndoshta ndo njëherë dhe ato do të kenë pyqe pak më delikate, mirë po do të mundohemi që të gjithë jenë të jenë të knaqër me pyqet të cilët i parashtrojnë. Dhe normal, sa më tepër njerës të jenë të vaksinuar, aqë më shpejt mund të kalim këtë pandemi. Bashkëpunimi me mjekët ta? Tash, kur ishte me terminin... Se atër ishte me termin, apo jo? Tani kemi pa termin. Pa termin, ashtu që tash, do më thonë, edhe pacientët të cilët pyesin kur duhet termin, mjekuajm i të regon që nuk është pa termin dhe mund të shkojnë cilën kohë të dëshirojnë. Do më thonë, nuk kemi kohë të caktu me cilën duhet të vinë, ajo është me vetë dëshirë. Kur kanë kohë të lirë, qëtëtartë mund vinë të vaksinohen. E kemi lecuar edhe atë proces. Edhe pse në fillim kur ishte me termine pak më vështirë për shkak se secili u mundon të hynë edhe pa termin vetëm që të vaksinohet. Interesimi ka qenë tepër i lartë. Po tani keni rëmuj apo jo para poliklinikave, para pikave të vaksinimit? Si po shkon? Po kur u bënën këto masat restriktive në atë periudhë, kishte rëmuj të madhe, edhe ju e dini vetë për shkak se keni bërë video reportazhe ashtu që. Tani nuk e di se kam qenë këto. Duhesh na vizitosh. Ashtu që ka interesim, por nuk është aq i lartë sikur që ishte në fillim. Punohet në një ndrim apo dy ndrime? Në dy ndrime, shumicën e poliklinikave punohet në dy ndrime, ashtu që prej në mëngjes ndëri mbrëmje, vetëm se ka ekipe të cilët mund të kryen atë proces. Edhe një sqarim ju lutem, se ka ndodhë që t'i këtheni pacientët me arsyen se, dhe me thënë, vaksinat të cilat janë hapur, duhet ose të përdoren, ose pastaj do të... Duhet të hudhen, normal. E si e shqaroni këtë, pëse ndonë do njerë t'i këtheni pacientët që ta dina? Nuk thejmë, mirë po ju sugjero të vinë të nesër. Po, ajo i bje se këthejhen, doktor. Po, tash nëse vjen një pacient dhe kemi vaksinat të zirët, disa lojët të vaksinave kanë nga 10 vaksina mbrenda. Po, prandaj thashtë, nëse shqaroni. Dhe nëse ti një e jebë dhe non t'i hudh, atër, vetëm se nëse ndonë në disa pika vaksinimit ajo, ajo i bje sikur që të mëzdojmë t'i vaksinojmë populatën. Ashtu që ju sugjerohet të vjenë të nesërmen, kur të hapet ajo dhe të jipet. Ose ditën kur i keni të caktuar? Jo, s'kemi caktuar. Do më thonë, në fund orarit ndodhen kësi raste, atë rala, nuk ndodhen qdo herë, kur kemi raste të cilët
duhet të pranon vetëm një person, 5 ose 9 vaksina tjera të hudhen. Ashtu që kemi mirë kuptim për qytetarëve dhe dinë ato si qëndron situata dhe nuk kemi hasur ndonjë problem më të madh. Do më thënë tani nuk ka rëmuj, mund vinë prej në mëngjes, ora 8, prej mëngjes deri në mbrëmje, deri në mbrëmje, për të vaksinuar në gjitha pikat ku shtëpia e shëndetit i organizuar, informuar, po, për mes mediumeve. Doktor, faleminderit, ishte kënaqësi që kemi në studio, besoj se sa do pak i sqaruam ca dilema, për cila, do më thënë, po flitet shumë, ju thatë edhe vetë, në për portale, në për rjetët sociale mund të lexojmë lloj-lloj komentesh, madje edhe vetë mjekët me të vërtet temi, të jemi të sinqertë, se cili mjek e ka mendimin e vet, ndoshta për çështje të caktuara, por... Normal. Besoj që i kuptoni këto amendje. Normal, për atë arsye ishim këtu që t'ju sqarojmë, dhe besoj që shumica e qytetarëve na kuptuan atë çka e patëm mesazhin t'ja u dërgojmë, dhe ta heqin atë dyshim dhe të vinë të vaksinohen. Mjekësor dozën e tretë filloi ta marr dhe apo ka interes apo jo, po vaksinohen apo jo, që mos dalen në teren tani të shohim se sa mjekët po vaksinohen me dozën e tretë. Ka interes, vetëm se shumica dhe vetëm se janë vaksinuar për shkak se ato mjek të cilët, personel mjekësor të cilët punojnë në COVID qendra, për shkak se sezona vjen, sezona dimërore dhe normal kanë dëshirë që të jenë të mbrojtur gjatë kësaj sezone dimërore. Gjatë gjithë kohës po e përmbydhje emisionin, po së shkeq edhe njerët na përkujtoni si ta dalojmë se jemi me grip, apo me virusin korona, apo mjeku duhet ta vërteton? Po, mjeku am e vërteton me anë të një analizët e gjakot, pika e parë që do të bërë, edhe pse kemi pacientët cilët me simptomet të para vrapojnë pas testeve COVID, mirë po mjeku am me një pasqyrë të gjakot e deri diku e gjenë është COVID apo jo. Do me thamë me një pasqyrë të thjeshtë të gjakot mund të dinë? Për afërsisht, po, është COVID apo jo. Në më thamë ka disa bazat të cilët shifën të pasqyra e gjakut dhe normal mjeko me atë pasqyrë gjaku e drejton pacientin duhet të bën test COVID apo jo. Personi me antitrup, thapë, sa dit duhet kaloj pastaj të vaksinohet? Ska kohë caktume. Do me thamë nëse ka kaluar COVID-in, atër është 45 dit. Ok. Do me thënë endet që ndronë kjo, pas 25 ditëve ai që ka kaluar dhe ka dalë pozitiv mund të vaksinohet, me qëfar do lloj vaksine që i kemi në dispozicion. Faleminderit, doktor. Besoj se sërish do ju kemi këtu, bashkë edhe kolegët e tjerë, do me thënë kush do qoftë dhe kush donë, do me thënë të bashkëpunoj me emisionin Provita dhe ka mundësia, po jo se jo që do e rjeni jetë lire dhe ju. Faleminderit edhe njerë që ishit këtu, sonte me ne. Dhe shpresoj të shihemi në ndonjë emision tjetër. Faleminderit. Shikues të nderuar, ndoqët edhe këtë emision të sotëm. Unë shpresoj se patët çfarë të dëgjoni dhe çdo dilemë që e patët rreth vaksinimit, qoftë kundër virusit sezonal të gripit, që tashmë veç ka filluar procesi këto ditë dhe gjithsesi kundër COVID-19. Unë me shpresoj se i sqaruam ca dilema me mjekun, ju falenderoj që na ndoqët dhe shifemi të anën e arshme. Deri atëherë, mirëmbëjtje.